Pse morë këtë vendimin për të qyrë në dancing? Ç'të duhet ty një dancing në kulmin? Ta mam që të shme duhet dhe një loj sporti, sporti që së vështirë. Shko, në njëherë një riu, po të them një rast, njëherë, unë e ndje akoma vetën, me mendje, një riu e ndje vetën më trisë se qeshtë. Sa e ndje vetën? Por nuk në përgjigje, unë e ndje, unë e ndje se jam akoma në gjimnasë, me të thënë drejtën, por nuk në përgjigjet me trupi. Bile si një natë me kunatin të përshonin ndje që sporti, a i shumë e vogël se më gati 3-14 vjetë shumë e vogël se mua, më thot ta marrë me vrapë, shumë jo, kam qenë një nga futbolistët më të shpetë kohës, nuk ka pas rival në sprint, por do të që ma mori dhe ngele, e pashtë aty vërtet është nuk përgjigjesh në trupi. Aty e kuptove. Edhe të denzë, ishte një eksperiencë, nuk e di, po, shiko, unë jam... Shumë originale dhe aty. Pa tjetër që unë nuk e prish, do të kisha dëshirë që të kisha edhe diska tjetër, për tjetër të rejë që më dhanë, unë me këtësa koreografi nuk kam qenë dhe akord, që dhe mos atë natës të tretë që ullëm i noa, por ajo është zgjidhja që bën autor dhe nuk ishe se si ndryshe, por nuk kam qenë tamam dhe akord, më përqitë, do të dojë diçka... Qëfar të përqenë të ty dhe qëfar të natë? Po do më dojë, jo, sishte se ato ishin darë dhe me klasifikim nuk është... Por do të doja një diçka tjetër, për shembull, më ndryshe, do të diçka një skem pompoze që e patën shumë të tjerë, që nuk e patën asnjëherë në ato të mia. Megjithatë, ishte një eksperiencë e bukur, i thash për një herë po, nuk e di se jam unë në paktën e kam që e ndiej kështu apelin që do ta bëj një gjë si telefon që ora do vishte emisionin, po të thash po, vi dhe po të thash jo, kush e di pse pse, po e kam me bindet branch për një gjë që hy e bëj. Ishte një eksperiencë e mirë, hoqja ca kile që i kam rimarë prapër fat keq, a ishte gjë më e bukur,